Cindy tregon arsyen e vërtet se pse u largua. Cindy është shprehur se një javë në emision nuk do të bënte diferencë për të përderisa ajo nuk e gjeti dashurinë për muaj e muaj me radhë. Gjithashtu, ajo tha se është ndjerë e përdorur nga Murati. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe se nuk ja mori askush sepse ai nuk ka qenë kurrë i saj. Një ndër arsyet kryesore është se unë një sezon provimesh isha. Në vitin e fundit jam dhe duke i dhënë shumë kohë vetes kisha një provim të hënë dhe u njoftova nga universiteti. Më than pastaj që tamponi nuk është i vlefshëm dhe më duhet të qëndroja 2 javë në karantinë. Një ndër arsyet kryesore ishte shkolla. Unë sërish nuk e gjeta dashurinë. Për një javë nuk do bënte ndryshim, pata shumë momente që më rrau zemra, por nuk unë konkluduan si lidhje. Ka qenë Murati edhe Loko. Murati nuk ma morën sepse ai nuk ishte kurri imi. Jam ndjerë e përdorur nga Murati. Deri diku, në takimet me të, ishin se nuk ndjeja siguri tek ai dhe askush nuk më besonte, tha Cindy.